Rikthehemi studiot nderuar teleshikues, sikurse thashë në fillim programit për këtë pjesë të tretë ku do të jemi me gazmend Kapllanin, kënaqësi nderuar të jemi bashkë ball për ball. Kujtoj që në datë 28 tetor, ditën e jos, ne kemi qenë lidhje drejt për drejt ju nga Chicago, unë Tiranë, për një bisedë në lidhje me marrëdhënies shqiptaro-greke. Tani ju kam përballë dash kënaqësi, ju keni ardhur në Tiranë për këtë libër, nderuar teleshikues, ky është libri. E kemi thënë dhe atëherë kur kemi pasur zotin Kapllanin në studio via Skype që është një shkrimtar radhëpar përpara se të jetë studiues. Ky është libri juaj i fundit, faqja e fundit. Dhe ky u ka sjellë në Tiranë kuadrit panajirit librit. Kënaqësit jemi bashkë. Po, faleminderit shumë për ftesën. Është interesant sinopsisi i librit, sepse juve merrni ndoshta edhe këtë libër përsëri. Ju jeni autor i disa romaneve në kërkim të tjetrit. Katër romane. Në kërkim të tjetrit janë poezi. Ditari i shkurtër kufish, roman në 2006, emri im është Europë në 2010, i keqi i vetes Albas dhe faqja e fundit. Po, Albas. Ky përsëri ky Albas. Një Albas në shpinë botuese Albas. Ajo që është interesante është që për ky është një ribotim tani sërish në 2021-shin. Nuk është ribotim, është botimi i parë në Shqip. A, është botimi i parë në Shqip? Ky libër është botuar më parë në greqisht, pastaj në frëngjisht, tani përkthehet edhe në gjermanisht. Po mirë, juve juve shkruani, domethënë procesi krijues ju vjen natyrisht në greqisht? Jo, tani është një histori shumë e gjatë. Unë kam filluar duke shkruar poezi në Shqip, që kur jetoja në Shqipëri, mandej edhe në Greqi, kam botuar dy vëllime poetike, kur kam qenë në Greqi, në Shqip. Mandej, pasi pothuajse rastësisht u bëra shumë i njohur si gazetar në Greqi dhe fitova një publik shumë të rëndësishëm, vendosa që të provoja dorën time të shkruaja romane. Nga poet të bëhesha prozator. Kështu që duke jetuar në një vend, në një vend të huaj, dhe juve duhet ta dini sepse fatkeqësisht në letërsinë shqipe ne humbëm atë kontaktin me diasporën. Kështu që duhet ta dini gjithë historia e romanit në shekullin e 20 është plot me shkrimtarë të cilët kanë shkruar në gjuhë që nuk janë gjuhët e tyre anëtare. Nga Nabokov te Joseph Brodsky në Amerikë, tek Milan Kundera në Francë, ka dhjetra e dhjetra shkrimtarë, sepse nëse jeton në një vend, nëse do të bëhesh i njohur në atë vend si shkrimtar apo si intelektual, duhet ti drejtohesh publikut atij vendit në gjuhën e tij. Dhe për mua ishte thotë nga fakti që është e vështirë ndoshta të gjesh një përkthyes të mirë të shqipes nga greqishtja, nga greqishtja janë shqipka, e kanë përkthyer. Shqipja, si që thash, edhe për arsye të pozitës marginale që ne fituam për arsye të izolimit shumë të gjatë, letërsia jonë pothuajse ishte e panjohur në përbot, fatmirësisht tani po bëhet e njohur, fatmirësisht tani po dalin përkthyes gjithmonë më të mirë, por ne hyjmë në ato gjuhët problematike që janë gjuhë të vogla. Edhe greqishtja është një gjuhë e vogël, është një gjuhë problematike, nuk është një gjuhë që përkthehet shumë. Janë gjuhët e periferisë. Unë nuk e shkruaj sepse doja që të gjeja një gjuhë për shkakun siç është anglishtja, e cila është një gjuhë globale ose frëngjishtja ose gjermanishtja, qoftë edhe italishtja, që janë gjuhët e mëdha në të cilat me të vërtet njihesh. Greqishtja është edhe ajo një gjuhë e vogël, e flasin të thjesht 10 milion njerëz, por unë jetoja në Greqi, shkruaja në shtypin grek. Ju keni arritur që procesin tre romanet e para i kam shkruar në greqisht. Tek i shihni sot, mendoni se mund të kishte qenë ndryshe procesi krijues po ti kishit bërë në Shqip apo kjo nuk ndikon fare në edhe njerëzit thonë që filloi ta perfeksionoi një gjuhë në momentin kur filloi të shoh ëndër në atë gjuhë. Tani është që ju jeni në nivel më tutje. Është një bisedë, është një bisedë e gjatë e cila është edhe mes akademikëve, nëse dikush ka filluar që në shekullin e 20, që në fillimet e shekullit 20, ku shkrimtarët ndryshëm e kanë se shekulli 20 ishte shekulli i refugjatëve dhe emigracionit, mos harroni që shekulli i 19, sidomos filloi emigracioni më i madh që ka njohur historia e njerëzimit nga Europa drejt Amerikës. 50 milion europian, sidomos. Aq i madh ishte se amerikanët detyruan të vinin kufit nga jo, ku kufinti vun.
kë fundit i vun pas luftës parë botërore, 1918, sa deri atëherë shkonin njerëzit pa vizë. Jo, aq i madh, dakord, absolutisht, po po them kaq i madh ishte emigracioni në shekullin e 20, saqë u detyruan të vinin kufi. Padyshim. Megjithatë, kufijt kanë hyrë pas luftës parë botërore. Atëherë u bë bota më e mbyllur. Madje edhe për arsye edhe të pandemisë të gripit spanjoll. Që pasoi luftën e parë botërore. Por nëse mos të hyjmë asaj punë. Jo, do të hyjmë. Do të hyjmë sepse dua më intereson kufit. Pastaj emigrat. Dua të kuptoj domethënë se si është gjua një kufin ose nëse domethënë po ju shpalos idenë që kam te ky pyetës për gjuhën. Domethënë sa të mbërit të menduarit një gjuhë tjetër ka bërë që të paktën shpirtërisht, mendërisht, intelektualisht për ju kufiri midis Shqipërisë dhe Greqisë, që ka qenë kufiri i parë që ju keni kaluar në 91-shin, të mos ekzistojë më. Po. Apo ekziston. Po. Muam çfarë forme ka që ofse ekziston. Po. Janë me të vërtetë pyetje që mund të marrin shumë orë për të përgjigjur, por unë do mundojmë të përgjigjem shumë shkurt. Tani mua shpesh më pyesin ti je shkrimtar sepse unë kam shkruar edhe në gjuhë tjera, kam shkruar esej në gjuhë tjera, kam shkruar tregime në anglisht. Të cilat janë botuar në revista amerikane. Madje mendoj tani që të shkruaj romanin tim të parë në anglisht. Kështu që unë jam një, se thua, poliglot? Poliglot, një shkrimtar poliglot, dhe shumë më pyesin, po çfarë je, si e përcakton vetë? Dhe them që jam një shkrimtar shqiptar poliglot. Shumë e thjeshtë. Shkrimtar shqiptar, po. Sepse identiteti i parë apo sepse ngjarjet marrin shkas nga Shqipëria. Pikërisht, sepse identiteti i parë primar mbetet ai shqiptar. Mund të them që jam shqiptar amerikan, sepse jam edhe qytetar amerikan sot. Kështu që qytetaria është dhe nështetësia është diçka shumë e rëndësishme, të cilës duhet ta respektojmë dhe jetoj në Amerikë tashmë prej thuajse 10 vjetëve. Kështu që nga ana e identitetit mund të përsaktoj vetën time si shkrimtar shqiptar amerikan, jam një shqiptar poliglot, por nga ana tjetër Shqipëria mbetet pikë referimi shumë rëndësishme në të gjithë romanet e mia. Por ajo Shqipëria që unë, ose shqiptarët që unë përshkruaj në romanet e mia, janë shkrimtar që janë shumë të lidhur me botën. Janë shqiptar të cilët janë të lidhur me botën dhe në një lloj mënyre në librat e mi duhet të ringjall atë që kemi harruar ne, se ne jemi një komb dhe një popull edhe një vend nga ana gjeografike dhe kulturore kufi, mes lindjes, perëndimit, via Theodosit. Dhe kjo na ka lidhur dhe kemi lidhje jashtëzakonisht interesante, ndaç me perëndimin, ndaç me lindjen. Jemi një nga kombet më të udhëtuara, personalitetet tona i gjen nga dhe ato gjurmët e emigracionit tonë dhe të udhëtimeve dhe shtektimeve tona dhe të identitetit tonë, i gjen nga Kairo në Buenos Aires, edhe nga Stambolli apo Athina në Chicago. Kështu që ky është një realitet i cili ekziston tek librat e mi, po me anë të figurës së re të emigrantit shqiptar, të tranzicionit, sidomos pas vitit 1990. Kështu që pak a shumë në vjet përgjithshme kjo është. Kufi për ju të paktën këtu brenda nuk ka. Jo, është një kufit ekzistojnë për gjithë. Sepse qenia njerëzore është një qenie shumë kontradiktore, por kufijt janë gjithë jeta e njeriu është një kartografi kufijsh. Për shembull, kufiri i cili ne kalojmë çdo ditë dhe nuk e kuptojmë. Është administrativ. Jo, s'është administrativ. Një kufi që ne kalojmë se është pragu i derës tonë të shtëpisë. E mbyllim, kalojmë një kufi, e hapim, kalojmë një kufi tjetër. Për mos folur pastaj për kufit simbolik e tjerë. Për mos folur pastaj për kufit administrativ, kontar, cilët për disa njerës nuk janë edhe aq lehtë për t'u kaluar. Dhe ne jemi hyjmë tek ata njerës, ne kemi jetuar kufit në mënyrën më tragjike. Nga një anë ne jemi një vend kufi, anë gjeografike dhe kulturore, historikisht, dhe kjo na ka dhënë është edhe bekimi dhe mallkimi ynë, sepse kemi paguar një kosto shumë të lartë në përplasjen e perëndimit të lindjes sa herë, por nga ana tjetër na ka dhënë një pasuri kulturore të jashtëzakonshme, të cilën pasurinë ne e harruam në 45 vjetët e një izolimi paranojak, që na izoloi edhe nga identiteti ynë, edhe nga bota. Kështu që është nga kjo pikpamje është
më duket mua se ai obsesioni letrar që kam unë me kufijt vjen në mënyrë të natyrshme sepse edhe unë personalisht I kam jetuar kufijt në një mënyrë do ta cekim pak atë traumatike. Po mbetemi edhe pak te libri. Pse te pak te libri sepse ka një sinopsis, ka një ngjarje shumë të veçantë. 1943, pra lufta e dytë botërore, ha? Selanik. Gjermanët izolojnë hebrejnë grek në geto për të çuar në kampe perëndimi. Leoni që punon në një librari franceze merr familjen dhe vjen në Shqipëri dhe integrohet në Shqipëri. Në 2011 në Melsi, djali Leonit, gazetar dhe shkrimtar shqiptar, po që jeton në Greqi për 20 vjetësh dhe është bërë grek, pra është rikthyer në origjinë. Nuk është bërë grek? Jo. Okej. Nuk është bërë grek. Po jeton po jeton grek, padyshim që ka elemente kulturore. Melsi ka pjesë nga ju deri diku. Po të gjitha karakteret në të gjithë shkrimtarët kanë pjesë të tyre. Okay. Po nuk janë ata thjesht, nuk janë projeksione të tyre. Dhe ai kthehet me ngut në vendlindje, pra në Shqipëri, ndërkohë që ka qenë në Greqi, është integruar atje ose të paktën jeton atje për 20 vjet, shkthehet dhe përballet me një fakt që babai I tij ka vdekur, pra ky hebrej grek që erdhi në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore për të shpëtuar kampeve të përqendrimit, sepse në Shqipëri hebrejt nuk dorëzoheshin. Ka vdekur në Shangajt të Kinës dhe gjithë historia është burokracia për të që përballet për të cilë eshtrat e tjadit në atë dhe aty dalin pastaj histori të familjes, të cilat shumë të rëndësishme. Mos I themi janë shumë të rëndësishme dhe kjo është pastaj romani, gjatë si një film. Domethënë është një, domethënë vetëm kaq vizatohet një lloj skeme, domethënë me fjalë që imagjinon një gjë shumë kinematografike, po doni ta themi në këtë mënyrë. Ndoshta, kjo është edhe ndoshta shkaku që pothuajse të gjithë romanet e mi janë bërë teatr në Greqi, në Francë, në Danimark, edhe merdi shumë mirë që romani I parë madje u vu në skenë nga një grup amator të rinjsh nga Kamza, të cilët kanë bërë një lloj një organizat ata të mrekullueshme, janë nga ata të rinj që më pëlqen shumë dhe jetojnë në zona shumë të vështira dhe kanë bërë një lloj teatri ambulant ku bëjnë turne në për Shqipëri dhe japin shfaqen ditari shkurtër kufin. Kështu që këto ditë do t'i takoj madje. Nga kjo pikpamje ndoshta kanë diçka kinematografike, teatrale, librat e mi, po nga ana tjetër kanë atë udhtimi I librave të mi, ashtu siç thot një nga gazetarët greke, thot që karakteret e Ana Diamandi, po. Ja Damianidi, po. Damianidi. Po. Ajo që shijoj më shumë te romanet dhe eset e Kapllanit është mënyra se si e sheh Shqipërinë dhe Greqinë me një naivitet gjenial. Ky ish në shtetas të Shqipërisë totalitare me një liri të brendshme për t'u adhuruar, sfidon ato që më shumë se gjithçka tjetër I kufizuan dikur jetën, kufit, të cilët regjimi komunist në Shqipëri u përpoq t'ia bënte të pakalueshme. Po, në një farë mënyrë ama është edhe bota ku jetojmë, ha. Është bota ku jetojmë, lëvizim, udhtojmë, mendo në sa vende gjenden sot shqiptarët. Po, po, juve personalisht për shembull të qenit në Greqi, në një vend që në një farë mënyrë ju vuri disa kufijin, dhe do ta prek një gjë që domethënë nuk e di se sa e rëndësishme është jetën tuaj, duke pasur parasysh që ju tani më jeni realizuar, tani më ju keni qenë I realizuar edhe në Greqi, po. Kështu që e lëm pak sa për momentin episodin e Greqisë, po ju jeni një shkrimtar që edhe duke qenë në Greqi, edhe me ato problemet që kishit atje, juve keni prezantuar Greqinë pranë libri, dhe Shqipërinë po në panajë libri. Pra jeni një shkrimtar që keni prezantuar dy vende në panajë librash, në Leipzig dhe në Paris. Tani, cilin nga në Paris më duket Shqipërinë dhe në Leipzig Greqinë. Jo, ka qenë anasjellta. Në Leipzig Shqipërinë, në Paris Greqinë. Domethënë ju edhe nga pikpamja e qarkullimit letrar të veprës suaj, kurse keni pasur ndoshta do kishit pasur qarkullim më të madh po të kishit shkruar në frëngjisht, kush në kryet herës, po në anglisht. Po, duhet jem ndoshta nga shkrimtarët e pakët që kam përfaqësuar dy vende. Duhet jem ndoshta në Ballkan po, ndoshta edhe në Europë edhe në Amerikë, me sa di unë, kështu që nga pikpamje ishte një lloj rekordi, por librat e mi në Greqi vërteta është që kanë një publik të konsiderueshëm, gjë që mua më gëzon jashtëzakonisht dhe pak a shumë që të them drejtën të paktën për sa I përket romanit, prozës, atje jam
pagzuar. Keni mund ta vëmë pak fotografinë e librit në Leduol ndërkohë që flasim, se për librin po flasim. Po, edhe Greqia është një stacion jashtëzakonisht I rëndësishëm I jetës time, edhe gjuha greke ka qenë një stacion shumë I rëndësishëm sepse kam krijuar në të dhe më bëhet shumë qefi që akoma edhe sot, për shembull pas disa ditëve do vihet në skenë romani im I fundit, I keqi I vetes, në Athinë nga një regjisor jashtëzakonisht I njohur, Pandelis Plaçusis, dhe shumë inovator. Ju do shkoni atje? Unë do shkoj patjetër. Tani, juve historia juaj personale, ne e thamë edhe në datë 30, po në datë 28 kur kishim, kjo nuk është se nuk ka dalë në shtyp, ka dalë, ju jeni mjaft I njohur, po historia juaj është që u larguat në Shqipëri në 91, vajtët në Greqi. Në Greqi u realizuat, sikur se thash, keni këtë le të themi martë. Jo ditën tjetër, morri shumë vite dhe shumë mundi. Po shikoj, sepse juve keni bër shkollë, pra jeni keni kryer studimet, jeni diplomuar për psikologji dhe filozofi në Universitetin Kapodistrë të Athinës dhe më pas keni kryer studimet për doktoraturës për shkenca politike në Universitetin Panteon të Athinës. Pra keni kaluar nga një fazë formimi akademik të plot. Pastaj keni punuar dhe keni qenë dhe deri editorialist për Tanean. Po. Në mënë që është një nga gazetat. Nga më të njohur, editorialistit më të njohur në Greqi, kjo është vërtet. Gjë që edhe mua më surprizon. Keni këtë lloj backgroundi. Keni romanet e parë në gjuhën greke. Keni një qarkullim të mirë në Greqi dhe një vlerësim nga kritikët dhe vënje në skenë të veprave tuaja. Edhe në vendet. Mbetemi pak tani se erdhi momenti të flasim për ngërçin tuaj me Greqinë. Po. Nuk keni të paktën nga pikpamja kreative pasur kufi, por kufit I keni perceptuar në mënyrë tjetër në mënyrë administrative. Pra, do të thënë historia juaj që e përmendëm dhe herë në fundit që ju kisha në program që ju ikët nga Greqia dhe shkuat në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku jetoni sot në Chicago, pasi kaluat nga Bostoni, është që ju refuzuan në shtetësinë greke dhe u përballën. Jo vetëm, nuk ka qenë vetëm refuzim. Ai ishte patrurësia e fundit. Domethënë pas 24 vjetësh, gati çerek shekulli në një vend. Po. Që I mendon gjuhën. Ishte patrurësia e fundit për të mbajtur peng. Unë kam që nga 2003, se ndoshta juve po të shkoni dhe të shikoni edhe gazetat shqiptare, unë nga 2003 jam përballur pothuajse sistematikisht me shantazhe dhe ngacmime të këtyre qarqeve që themin ekstremiste, po të cilat janë kudo atje, janë nga policia deri tek ministrit. Nuk janë edhe aq periferike dhe aq të padukshme. Kan fuqi, kan pushtet. Po të duan ata të shkatërrojnë jetën dhe ndonjëherë të vrasin. Shumë thjesht. Edhe të zhduken. Kështu që më zhdashur të merrem me kur shes sot që shqiptarët të cilët janë suksesshëm në Greqi dhe që ndoshta diun tani më shkon mendja Aleni Furera, që me që e njohim shumë shqiptarët, dhe është në botën e showbizit, e cila, domethënë, maskoi për disa kohë të qenë shqiptare, tani e thotë askush nuk ka më problem dhe e pranojnë. Mendoni, domethënë, të ndjeni në një moment keqardhje që lat Greqinë janë pjekur sot kushtet për të qenë më gjithpranuar pavarësisht këtyre çarqeve pse ti flisni apo jo? Nuk e di se si do isha I pranuar në Greqinë nëse rikthehesha tani si qytetar edhe amerikan. Jo qytetar amerikan, pastaj mund ta kishit më shumë problem si qytetar shqiptar. Kështu që po të flas. Kështu që nuk e di, por unë me Greqinë të paktën me një pjesë të madhe të intelektualëve, artistëve në Greqi nuk I kam humbur asnjëherë marrëdhëniet. As edhe një. Ju po më thoni atë që më tha program, që marrëdhëniet njerëzore janë ndryshe nga ato. Kështu që gjithmonë marrëdhëniet njerëzore janë ndryshe dhe kur themi Greqia, Greqia nuk është si themi Shqipëria, për shembull, Shqipëria kështu. Shqipëria ka shumë për cilën Shqipëri flitet. Flitet për Shqipërinë e korruptuar të politikanëve, flitet për Shqipërinë e të rinjve, flitet për Shqipërinë e njerëzve që punojnë, si ata që punojnë këtu që do dalë ky programi, për cilën Shqipëri po flasim. Nuk mund të jetë gjithë Shqipëria kështu. Por në rastin tim konkret, bëhet predominant për jetën e dikujt. Po, pas shumë viteve në Greqi, siç e kuptoni, pas një periudhe edhe karriere të gjatë, marrëdhëniet e mia madje bëhet miq të rinj, regjisori tanishëm, Pandelis Plaçusis, I cili konsiderohet nga regjisorët e rinj nga më inovatorët dhe më mendjehapurit, I cili prek tema tabu për historiografinë greke. Dhe siç e kuptoni unë, edhe unë prek tema tabu për historiografinë shqiptare, kështu që paka shumë njerëzit e të njëjtit mendimi dhe të njëjtit filozofie jete, edhe intelektuale, gjejnë njëri tjetrin, kështu që
Për shembull regjizorin e tanishëm unë kam njohur para pak muajve kur më morën telefon edhe më thanë që kam vendosur që të bëj teatr romanin tuaj të fundit i keq i vetes dhe tashmë kemi zhvilluar një miqësi artistike me njëri tjetrin që Keli, besoj se regjizori na mësoi një foto tuaj që tregon juve duke dhënë mësim. Po. Tere, ju keni dhënë mësim në ose lënë të ndryshme në universitetet ndryshme të Evropës dhe Shtetit Bashkuar. Përfundimisht jeni stabilizuar në Universitetin DePaul të Chicagos. Po. E cila prej këtij viti, më korrigjoni nëse kam gabim, shkurt të këtij viti ka një katedër të albanologjisë, kryetari i cilës jeni ju. Jo prej këtij viti. Ka 2019. 2019, okej, po, çfarë ka ndodhur këtë vit me katedrën? Katedra e albanologjisë mban emrin e një personaliteti shumë të madh, shqiptar amerikan, filantropisti, vizionari dhe personaliteti dhe njeriu të mrekullueshëm, që quhet Hidai Edi Bregu, Edi është emri i tij amerikan, i cili bëri të mundur ekzistencën e katedrës së parë në historinë e universiteteve amerikane. Nuk Keli, mund të fusim pak linkun e në Leduol, linkun e katedrës për ta parë. Nuk ka ekzistuar asnjëherë. Si ishte pika takimit me domethënë s'ka pik takimi si tani ndodhi, sistemi amerikan. Në CV-n tuaj thotë që juve konkuruat dhe fituat? Po, sigurisht se në universitetet amerikane nuk afrohesh dot as te oborri pa konkuruar. Nuk të marrin telefon ose merrin telefon ti kryeministrin apo ministrin që të të fusi profesorë. Po rekomandimi funksionon. Letrat e rekomandimit. Letrat e rekomandimit, të cilët janë nga personalitetet akademisë. Po ne shqiptarët jemi më praktik, marrim me telefon them shikoj se njohun gazin, merre gazin. Rruga e shkurtër apo ja, i del gjithmonë më gjatë, ëh? Si që themi. Në varë, që është e forme. Shu që Hidai Edi Bregu, i cili ka lindur në Shqipëri, dhe ka ikur nga Shqipëria në vitin 1900, në fund të vitin 1924, kur Shqipëria ishte rënoj, nga një familje e jugut të Shqipëris. Flasim pak për ju, pas të flasim për Hidain? Unë duhet flasë për Hidain Bregun, sepse kemi një problem shumë të madhë se komp. Po më thoni vetëm dy fjallë, qëfar mëson kjo katedrë? Që ishte, le themi, legasia të tjë dhe pasaj... Katedrës, si që shini atje, katedrë është bashkë me të gjitha ato katedrë dhe tjera, dhe shini se sa gjuka atje dhe shumica e tyre janë e shenjave amerikane, arabisht, kineze, frëngjisht, gjermanisht, janë të mëdhaja shumica e tyre. Italisht, japonisht, latinisht, linguistik gjuhët, rusisht, spanjisht, përkthim dhe interpretim. Po. Kështu që të gjitha këto janë programe caktuara dhe për herë të parë në historinë e universiteteve amerikane kemi një katedër, ajo që i themi interdisiplinare, jo thjesht të gjuhës shqipe, por të studimeve shqiptare. Sa student ka? Student shqiptar, studentët nuk maten me paraprakisht, studentët maten me studentët cilët shkruajnë nëpër klasat që ne ofrojmë dhe nga ky vit neve ofrojmë një diplom në studimet shqiptare edhe të Europës juglindore, sepse unë kam një perceptim caktuar për albanologjin dhe duke qenë edhe në një universitet amerikan ku antagonizmi, konkurenca është jashtë zakonisht e madhe, ju e dini që në universitetet amerikane nuk financojnë nga shteti. Normal. Paguajnë. Kështu që studentët paguajnë dhe është shtrenjtë. E para, e dyta, duke qenë largë Shqipërisë, ku albanologjia është pothuajse pa njohur, është pothuajse pa njohur, është një pika e pikës oqeanit. Duhet të gjejmë një mënyrë që ta nxjerrim albanologjinë nga getoja, mos t'i flasim vetëm vetes tonë, po t'i flasim edhe një publiku ndërkombëtar që të mund të kemi student, jo vetëm të origjinës shqiptare, po student nga të gjitha origjinat. Pra, dhe keni realizuar sot se 2 vjet jetë shumë pak. Po, po, është shumë pak për të realizuar, sepse duhet, padyshim, duhet që të strukturosh një kurrikulum, duhet që të fitosh dukshmëri, duhet që të bëhesh i njohur, dhe pak nga pak duhet që të ndërtosh edhe grupin tënd. Për tani jam vetëm unë drejtori i katedrës, por pak nga pak do ndërtojmë edhe grupin e profesorëve të
katedrës, cilët mund të jenë ose nga Universiteti I Depol, ose do me konkurs do marrin profesorë të tjerë, ose part-time, ose full-time, cilët do japin... Do të thënë, ky është një projekt vërtet dy vjeçar, po është I freskët, është një projekt I pastrukturuar, mund të them? Është I strukturuar tashmë, sepse fillimisht kemi ofrojmë diplomën në studimet shqiptare dhe të Europës Qendrore, ofrojmë klasa, në klasat tona është 16 kredit, që themi 4 klasa, 4 klasa duhet të marrë dikush që të plotësoj diplomën, dhe edhe për habin time kemi shumë studentë regjistruar, cilët shumica janë preardhje, se nacionalitet amerikane, apo çfarë preardhje? 95% janë jo amerikanë, por shumë për tyre janë me preardhje ose nga Europa Lindore, ose nga Balkani, ose nga Mesdheu Lindore, kështu që, ose nga Europa Jugore. Sepse, mos harrojmë, atë që thash edhe më parë, dhe nga të gjitha albanologët besoja I që e ka kuptuar në mënyrën më të jashtëzakonshme është një britanik, historiani për mua më I madh tani për tani I historisë shqiptare, Noel Malkon, I cili ka kuptuar që kjo kulturë, kjo histori kaq e vogël, është një si një derë e vogël e cila mund të të çojë në drejtime të mahnitshme. Mund të futet nga Ballkani dhe të dalë në Spanjë, edhe nga Sicilia edhe të dalë në Kairo. Dhe kjo është historia jonë, e vërteta është. Dhe prandaj dhe ne duhet ta shohim albanologjinë se deri tani albanologjia ka qenë atje ku ka ekzistuar sidomos në Amerikë, sepse në Europë ekzistojnë akoma, ende, mbahen me dhëmbë, fakt, disa katedra albanologjie, sidomos në Austri, në Itali, edhe në Gjermani, por në Amerikë nuk ka ekzistuar më parë, dhe ekzistonte atje ku jepe një qik historia shqiptare, ishte pjesë e ose studimeve ruse, ose studimeve të Europës juglindore. Ajo që unë duhet bëjë është që ta kthej këtë balans dhe tem, jo, nuk është të vërtet që duke studiuar Europën juglindore, ju studioni edhe një qikë Shqiprin. Duke studiuar Shqiprin, Shqipria dhe albanologia, mund të bëhet një dericë ke vogël, e cila mund të nëzjerri në fushat të tjera, geografike, kulturore, si që është, për shembull, Europa juglindore, Balkani, edhe Mesdheu Lindore. Juve nuk e keni njohur. Keni kemi mbaruar punë me librin, jo librin, falemderit. Juve nuk e keni njohur Hidai Bregun, sepse Hidai Bregu ka ndruar jetë në 2014. Po, Hidai Bregu ka ndruar jetë. Ko që ju nuk keni pasur mundësi ta njihni personalisht. Unë nuk e kam njohur Hidai Bregun dhe vërteta është që për herë të parë e kam parë emrin e tij kur kam parë lajmërimin për katedrën, kur ftoheshin akademik të ndryshëm që të vinin kandidaturën për drejtorë të katedrës. Edhe unë isha një nga ata që vura kandidaturën dhe pata nderin e madh. Por kam mësuar shumë për Hidai Edi Bregun, edhe nga pjesëtarët e familjes tij, të cilët duhet I falenderoj jashtëzakonisht dhe meqense përmendët në prezantimin e librit në Tiranë, një nga gjërat më prekse për mua dhe emocionuese ishin që disa antarë të familjes Bregu, nipër e mbesa, ishin mes pjesëmarrësve dhe japë shumë mirënjohës dhe do të takohem me ta sepse kanë edhe material tjetër për të më ofruar, por shumë material më ka ofruar edhe I vllai I zotit Hidai Edi Bregu në Chicago dhe bëhet fjalë për një personalitet me të vërtet të jashtëzakonshëm, me cili bërë edhe diçka të jashtëzakonshëm që nuk e ka bërë as edhe një shqiptar. Kisha kohë që kisha një lloj, domethënë, dëshire për të bërë diçka dhe domethënë ai dekliku, ajo pika nisjes ishte biseda që bëm bashkë për marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë. Hidai Bregu ka shumë persona në Shqipëri, njëra nga mbesat e tij është gazetarja Mira Bregu që ka punuar në Radio Tirana, bashkëshortja e Zotit Pula, Rushdi Pula dhe ajo që po më thoshte, zonja Breku, është që daja I saj ka qenë një njeri që, dhe më thënë, ka filluar
nuk e di se sa mund të qëndroj paralelizme me Antoni Athanasin, i cili vajti si emigrant dhe pastaj arriti deri në të hapte dhe Hidai Bregu ka hapur një restorant që në ato vite bëri goxha buj se ishte një avion që u mor dhe u bë, do më kishte plot njerëz thuaj që nuk ishin udhëtuar kur në avion vitin 60 ca kur e hapi dhe shkonin në restorant për të parë si ishte brendia një avioni. Dhe interesante është në gjithë histori a i ka lënë diku rreth 5 milion dolar për këtë një shumë e kse natyre në Mosgaboj për qështjen e universitetit dhe të katedrës në gjuhën Shqipe. Po, nuk e di se sa... Ka qenë një donator i kauzës së Kosovës gjatë periudës së luftës në Kosovës. Dhe jo vetëm i Kosovës. Dhe... Donator i shumë institucioneve shqiptare... Dhe me thënë... kulturore, fetare, donator për shumë dhe qesë parë bektashiane në Detroit, e u thequr nga babare Gjepi, dhe mik i ngusht i një personaliteti aqtë math fetar bektashian si babare Gjepi. Tani zbuloj dhe shumë e shumë më thonë, o, Hidai Bregu, në ndimonte financiarisht, dhe mbi të gjitha Hidai Bregu ishte një njeri cili besonte të kultura. Hidai Bregu besonte shumë i mençur, i jashtëzakonshëm, me një vizion, me lidhje të jashtëzakonshme edhe me bashkësinë shqiptare-amerikane, por edhe me politikanë shumë të rëndësishëm, amerikanë, edhe me komunitetet e ndryshme, që jetonin në Amerikë, nga komuniteti amerikano-hebre, dhe i kishte një vizion për kulturën, që ne duhet të... Sepse a i vetë në fakt, historia ti është interesante, a i është diplomuar... Duhet të shpenzojmë për kulturën, a i nuk është diplomuar kur, fatkesisht... A, nuk është diplomuar, ka për shkollë, si ka marrë diplomën... Hidai Hidai Bregu përfaqëson, dhe kjo mua më bënë, se është një histori personale cila tregon... A i shkoj për studime në Itali? Një histori kolektive tonën. Hidai Hidai Bregu kishte një familje dhe një baba i cilja besonte shumë të arsimimi fëmijëve të tij dhe ishte duke bërë shkollën normale kur Shqipëria u pushtua nga italianët. Dhe Hidai Hidai Bregu ka qenë ndër ata të rinj të cilët kanë organizuar demonstratat atëherë kundër pushtimit fashist dhe u përjashtua. Në rëmujën dhe se ka qenë ora më errët e Europës, se po ka më errët e Europës, se që dini ju lufta e dytë botërore, është shkruar në Itali për të vazhduar studimet për letërsinë mesjetare dhe trilindjes. Te ka arritur në fakt në Firenze si student, por shteti italian falimentoi, dhe u thaj që gjithë studentët cilët kishin marrë bursë, sepse kishte marrë bursë, që neve nuk ju japin do të bursë. Do më thënë, nuk i mbaroj do të studimet për cilat shkoj. Dhe u gjendë në një, si që u gjendë shumë shqiptarë, në të ko rënojash, ku nga një anë mori veshë që në Shqipëri kanë ardhur në pushtet barbarët, se ta erdhën pushtet, pas luftës dytë botërore, banda e Enverit, dhe nuk mund të kthehej në Shqipëri, po nga ana tjetër e gjeti veten një refugjat në mes të katër rrugëve. Dhe ajo që ka marrë vesh është që kanë qenë, dhe prandaj lidhi edhe një shoqëri shumë të ngushtë me hebrejt, kanë qenë hebreje italianët që e kanë ndihmuar në atë kampin refugjat ku rrinin shqiptarët, që ai të shkonte fillimisht në Kanada. Dhe nga Kanadaja ka kaluar, ka ardhur në Amerikë. Dhe në Amerikë, sigurisht që duhet të mbjetonte, sepse një emigrant duhet të mbjetoj. Dhe mbjetoj në një mënyrë, ishte një biznesmen shumë i mençur, shumë inovativ, një njeri, mbi të gjitha, Hidai Hidai Bregu ishte njeri, me natë madhe. Dhe neve na mungojnë njerëzit, dhe neve duhet kuptojmë gjithashtu, që Hidai Hidai Bregu i përket një brezi shqiptaro-amerikanës cilët kanë kaluar një peripeci dhe një periudhë jashtëzakonisht të dhemshme, sepse vendi tyre u kthye si Korea e Veriut, ishte komplet e izoluar, u kthye një grop të zezë, ku ata nuk kishin asnjë lloj informacioni përveç se informacioneve që ju vinin që internuan këtë kushuri apo vran
këtë të afër. Këto ishin informacionet e vetme që merr. Kur e pyetën besën e tij, a u martua apo jo, tha nuk u martua sepse gjithmonë mendonte të kthehej në Shqipëri. Po. Dhe kur ka ardhur për të parë, rruga e parë që ka bërë ka qenë varrezat e prindrit. Po. Dhe e vërteta është që meqense e kujtuhet, është diçka shumë prekse që kur ka vdekur Hidai Bregu, i cili ishte si thash një njeri me një të madhe dhe njerëzit nuk e mbajnë mend si donator Hidaiu. Njerëzit e mbajnë mendin e ajon si një njeri të jashtëzakonshëm, si një njeri të mençur, si një njeri të dhëmshur, si një njeri me ndihapur dhe vizionar. Nuk e mbajnë thjesht mend që na jepte ca para. Ishte diçka shumë më shumë se sa ajo. Filantropia ishte... Jo, ai ka dhënë para. Ishte thënë, shumë. Ishte ai që na ka mbajtur në Shqipëri, thonë njerëzit jo, ti, por dhe fakti ti, që... Përveç njerëzve të ti, ka njerëz për shumë ka banjor... Ka bërë një legacy, dhe më thënë duke ka... Ka njerëz banjor cilët kanë studiuar falë bursave që ka dhënë Hidai Hidai Bregu. Ai ishte një njeri shumë, ajo që i thonë Amerikanët, humble, shumë adest, shumë i përullur. Asnjëherë që të dukej. Një njeri me dashuri shumë të madhe, jo vetëm për njerëzit, por edhe për kafshët. Kishte një dashuri, e mbajnë mend akoma të kopshtit zoologjik të Chicagos, se sa dashuri kishte për kafshët. Dhe kur ka vdekur, Hidai Hidai Bregu kërkoi që trupi i tij të digjej. Dhe hirin e tij e ka shpërndar duke firmosur, si thuash, testamentin e tij edhe si njeri, si një shqiptar i madh dhe kozmopolit, dhe me vizion, mbeti deri në fund një shqiptar i jashtëzakonshëm, punoi deri në momentin e fundit për shqiptarët dhe promovimin e kulturës edhe të interesave shqiptare. Tani shoh fotografinë për shembull me Bidenin. Në kohën kur ishte senator. E ka ndarë hirin e tij në liçenin e Michiganit, mm-hmm. sepse njihte mirënjohjen. Vendet që e priti aty ku realizua, absolutisht. Se po më pyesni edhe ju për gjuhët, si lidhet identiteti, kështu është identiteti i njerëzve si ne që kemi jetuar, e kemi udhëtuar shumë, e jemi munduar shumë, e kemi folur më shumë se sa një, apo dy, apo tre gjuhë, tek fshati i lindjes dhe tek varri i prindërve. Unë kam nderin dhe ndjehem kam një nder të jashtëzakonshëm që jam drejtori i parë i kësaj katedre dhe shpresoj shumë që vizioni që kishte Hidai Bregu për kulturën shqiptare si pjesë e dhe e lidhur me kulturën e botës për zhvillimin e saj shpresoj të shërbej me sa më shumë devotshmëri. Kam përshtypjen unë apo Hidai Bregu ju ka tërhequr më nga Shqipëria, jo se ju keni ikur nga Shqipëria, po do më thënë me të menduarit dhe të krijuarit në një gjuhë tjetër përveç se Shqip, në greqisht, në anglisht, më tha tregime. Jo, me, unë jam në fazën shqiptar me të qenit të shkruajtur. Po, jeni në fazën shqiptare, dakor, sepse do më thënë lëndën e pare merrni nga Shqipëria dhe ngjarjet që ndodhin në Shqipëri, por mënyra dhe procesi krijues i juaj ka kohë që e ka te kaluar thjesht gjuhën shqipe. Keni shkruar në greqisht, më thatë, keni bërë tregime në anglisht, tani do mendoni të shkruani një roman në shqip. Dhe pra, në shqip kam shkruar. Më fal, në anglisht, po, roman në anglisht, po. Në shqip keni shkruar. Veprat tuaja janë vënë në skenë. Mund të shkruajnë në Greqi dhe në Francë, më thatë, në Danimark. Në Danimark, pra keni një lloj jete intelektuale kozmopolitane, nëse mund ta quajmë në këtë mënyrë. Po jam një shqiptar kozmopolit, po. Tani më duket mua, po duke qenë drejtor i katedrës parë të albanologjisë në Universitetin DePaul Chicagos, duke pasur një lloj detyrimi moral për të çuar përpara një lloj legacy që ka lënë ai që e krijoi, që dha parat për ta krijuar të, ai se krijoi, po ju takon juve ta krijoni ta çoni. Po ai është themelues. Ju të rreq mbrapa kjo lloj nga përkatësia juaj shqiptare. Kjo lloj jo, një lloj ironie e ëmbël e fatit është që unë u ktheva në Shqipëri nëpërmjet Amerikës, sepse u bëra drejtori katedrës së albanologjisë në Chicago, kështu që ikja nga Greqia dhe kthimi në Shqipëri nëpërmjet Chicagos, besoj se ishte dhurata më e mirë që është më lehtë që i kam bërë vetes. Shqiptar në Amerikë, shqiptar në Amerikan, sesa grek është shqiptar? E ka këtë problem Europa? E ka problem. Me shtetin komb? Ka problem shumë të madh për identitetin dhe nuk mund të krahasojnë sepse janë dy vende të cilat folën për emigracionin e mas europian, sidomos nga Europa juglindore drejt Amerikës. 50
55 milion, 1820, 1920, 55 milion europian kanë shkuar në Amerikë. Ndërkohë që Europa bëj homogjene, urrente pakicat, bënte spastrime etnike, Amerika kthehej në pluraliste, fal këtyre emigrantëve. Është një proces shumë interesant. Kështu që të dyja vendet kanë rrugtime të ndryshme, po përsa i përket Greqisë, ka ato patologjitë e Ballkanit, përsa i përket identitetit dhe tjetrit. Fatkeqësisht, Greqia është një vend shumë interesant, por është një vend që është akoma shumë brapa përsa i përket tolerancës ndaj tjetrit. Ka shumë frikë nga tjetrit, dhe është një frikë patologjike dhe ja bën vetes jetën të vështirë, po ja bën edhe të tjerëve shumë të vështirë pas një lloj arsye. Gazmen Kapllani, ju falenderoj shumë që ishim bashkë në këtë pjesë të tretë. Unë, sikur se edhe ju e thatë fillim, unë qëndroni me orë të tëra, pregëm disa tema në tema të cilat mund të donin edhe orë të tëra për të diskutuar. Kënaqësi të ishim bashkë. Tani në fund, ju besoj me dëshamirësinë që ju karakterizon të më bëni një dedikim të ky libri që është i pastër. Pa tjetër. Është kënaqësia ime dhe ndihem shumë mirënjohës për këtë ftesë dhe mirënjohje edhe bashkëpunëtorëve tuaj që bën të mundur këtë emision, se nuk duhet të harrojmë ato që janë pas kamerës dhe letrari vërtet atë bën dhe me historinë, shikon njerëzit që kolegu, nuk duten dhe i sjell ata. Kolegu Adin Baçi më tha një gjysmë plani që ka me juve, uroj ta realizoni dhe të jetë më e zgjeruar se sa kjo. Por nuk e themi që tani se përse bëhet fjalë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Nderuar teleshikues, ishim në këtë pjesë të tretë të fundit me Gazmen Kapllanin. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur. Ju kujtoj se log kthehet sërish te enjten. Deri atëherë, bashkëmirupafshim.